O ju që keni besuar, friksojuni Allahut ashtu si që meriton ai, dhe se vdekja mos ju gjej. Kjo është sfida. Kjo është ajo që ne duhet punojmë për të. Kjo është ajo që ne duhet lutemi për të. Kjo është ajo që ne duhet i përgjërohemi Allahut. E mos ju gjej vdekja vetëm se duke qenë musliman. Për një gjë duhet me qenë i sigurt. Nëse ti e ke tregu vetën tate gjatë gjithë jetës, nuk të tradhton Allahun në momentin e fundit të jetës. Nëse ti je i sinqert me Allahun gjatë gjithë jetës, nuk të lëshon Allahu në momentin më të rëndësishëm dhe në momentin më të vështirë dhe në momentin më delikat kur ti ke nevojë për Allahun. Sepse për emrave të Allahut është El-Wali, për emrave të Allahut është El-Wadud, i dashuri, i afërmi, miku. E kur Allahu ty të donë dhe ti i ke bërë gjitha sebepet për të fitu dashninë Allahut, Allahu nuk të lëshon, Allahu nuk të tradhton, Allahu nuk të lenë momentet e fundit jetës kur ti ke nevojë për Allahun, prandaj men asha ala shejin, mata alejhi, wa men mata ala shejin, buaj tha alejhi, kush jeton si pas një forme, në atë formë do të vdesi, kush jeton si pas një metode, në atë metode do të vdesi, kush bën një jetë si pas një modeli caktuar, qoftë islami këj model, në atë model do të vdesi, e kush vdes në një model, formë, metode, vepër, punë, në atë punë do të rinjallë dhe do dali për para Allahu Gjellaluhu,